Pas ndërprerjes dy ditore për shkak të mbajtjes së raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale, sot vazhdon fushata për zgjedhjet të parakoshme parlamentare dhe për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Raundi i dytë të zgjedhjeve për shef të shtetit do të mbahet më 27 aprill, për ku janë caktuar edhe zgjedhjet të parakoshme parlamentare. Në raundin e dytë shkojnë dy kandidatë të cilët kanë fituar më së shumti vota në raundin e parë. Do të fitojë ai që do të fitojë më shumë vota me kusht që në votim të dalin të paktën 40% e trupit të përgjithshëm votues. Për zgjedhjet parlamentare janë dorëzuar 14 lista të kandidatëve për deputet nga 5 koalicione dhe nëntë parti. Janë bërë të ditur emrat e kandidatve për deputin, dërsa është konfirmuar edhe radhikja e fred votimeve. Por jetin a fatet lidur me listën zgjedhore, kështësëja duhet të nëshrua listën zgjedhore të përmbyllur gjithë si nga lista në të cilën votot brenda 7-10 prilit. Brenda kësaj date pjesë marsit në fushatën zgjedhore duhet të dërëzojnë raport financian për të ardhurat dhe shpenzimet në gjirologarin për fushatën zgjedhore për djetë ditët e para të fushatës. Rezultatet nga ullumtimi i mëndimit publik për zgjedhet e panakosh parlamentare publik publikon në 22 prillit fushata për zgjedhjet e panakoshme parlamentare dhe për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale përfundon më 25 prill.